início até que sai de cerimonia e olhou o tempo de Android subaixo no filme então computar. Zonë dekretet e Presidentit të Republikës. Dekret për emërim ministri, në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës me propozim të kryeministrit dekretoj. Zoti Ervin Mete emërohet ministër i financave. Ftojmë Zotin Mete pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betojnë mënderim tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi dhe tyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të këshillit të ministrave. Betojnë. Dekret për emërim ministri, në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës me propozim të kryeministrit dekretoj. Zoti Blendi Gonxha emërohet ministër i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Ftojmë Zoti Blendi Gonxha pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi dhe tyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të këshillit të ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri, në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës me propozim të kryeministrit dekretoj. Zonja Adea Pirdeni emërohet ministri i shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionit. Ftojmë zonjën Adea Pirdeni pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetutë me tekstin betohem të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi dhe tyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të këshillit të ministrave. Betohem. Pas bërës e betimit nga tre antarët e ri të këshillit të ministrave, procedura e betimit konfirmohet e realizuar dhe kjo ceremoni deklarohet e mbyllur. I urojmë antarëve të ri të këshillit të ministrave punë të mbarë. Juftojmë për një koktejl.